Po, tregon gjatë këtyre 12 viteve sa punon me evente, cili është ndryshimi ma i mirë që ti e gëzu që ka ndodhë? A është ndryshimi i njerëzve që e kanë pranu që dekori është i rëndësishëm, apo dikur ma mati kanë qenë ma të ngarku në shije, tash janë ba pak ma me finesse, me elegant? Po, kanë qenë ma të ngarkun, po në menoj që edhe nuk kanë pas. Menoj që nuk kanë pas edhe kur nuk i nështë obligohesh me bu mrena Që aty në kornizave tua, po. Po, mrena financave tua që i kiti. Ka ndryshu shumë edhe ka ndryshu tepër për mirë. Mas pari më pëlqen shumë që tash, për shembull, e bojnë dasmën bashkë çifti. Do me thonë, kjo është një gjest tepër i mirë, se nëse dën unë edhe burri jam me pas 300 musafir, do me thonë, tash automatikisht 150 i ka nusja, 150 i ka. Se do me thonë, dëshirat e këty në vjen përputhen dhe e bojnë planin ata një vjetë ma herët, ose dy vjetë ma herët, si kur tani që shkojnë fillu rezervimet për vitin 2027. Është diçka shumë e bukur, se ma herët është.